Komisioni Qendror i Zgjedhjeve me shqetësim konstaton sërish se përgatitjet për zgjedhjet në komunën e Shalës nuk janë në nivelin dhe parametrat e duhur. Komisioni Zonal i Administrimit të Zgjedhjeve, i cili ka në majorancën e vet nga Partia Socialiste dhe Partia për Drejtat e Njeriut, sërish nuk po kryen detyrat e parashikuara nga Kodi Zgjedhor, duke shkelur shumë në mënyrë flagrante, jo vetëm ligjin, por edhe detyrën që ju është ngarkuar. Si rezultati i mosvendimarjes së KZAZ-s respektive, në këtë moment që flasim, edhe pse Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim kanë prezantuar kandidatët e tyre për antar të komisioneve të qendrave të votimit në 5 qendra të votimit të komunën e Shalës, Komisioni Zonal nuk e ka kryer emërimin e tyre, vazhdon të vonojë qëllimisht këto emërime, ndërkohë që dy subjektet e tjera të opozitës, si Partia Socialiste, ashtu dhe Partia për të Drejtat e Njeriut, nuk i kanë paraqitur ende në këtë moment që flasin propozimet për komisionet e qendrave të votimit. Nëse Komisioni Zonal do të vazhdoj të veproj dhe të operoj me këtë papërgjeshmëri në kundërshtim të hapur me kodin zgjedhor dhe ligjin, sigurisht do të kemi mos zhvillim të zgjedhjeve.